pak javësh janë ballafaquar me një realitet ku dy njerëz me shumë pushtet në nivel ministrash, qeveritarësh, po dëgjonin në tavolinë leksionet e njeriu që nuk ka pushtet në kuptimin pushtet ekzekutiv, pushtet vendimarrës, por ka pushtet në dije mbi biznesin, mbi gjeopolitikat, mbi zhvillimet. Dhe ishte një skenë shumë interesante ku ky fliste dhe ato e dëgjonin me shumë vëmendje. Mi po ishte një skenë njëkohësisht që vërtetonte diferencën midis dijes së dy palëve. Ama në pushtet në vendimarrje ishin ato që nuk dinin, po ai sa ishte ky që s'kishte vendimarrje. Ishte dhimbshme si situatë dhe më kujtua kjo në shpjegimet e tua. Në historinë islame kemi dy raste, do t'i përmendi vetëm sa të treguat domethënë se si pushtetarët musliman e kanë kuptuar shumë mirë se dija është pushteti i vërtetë, domethënë jo pushteti ata që kanë pas. Në Bagdad ku sundonte Harun ar-Rashidi, një ditë në mëngjes u prap një zhurmë e madhe në qytet. Edhe dolën në balkonin e dritaren e pallatit mbretëror që kishte Harun ar-Rashidi, ai edhe gruaja e tij edhe shohin një turm të madh njerëz që lëviz, thotë çka u bën, kush është duke lëviz, domethënë çka ndodhi tash, pse dolën gjithë ta njerëz në rrugët e qytetit. E jetë lajmë, thotë Harun ar-Rashidi, thotë ka ardhur Abdullah ibn Mubareku, njëri prej dritarëve eminent në kohën e tyre. Thotë e kanë dalë njerëzit për ta prit atë. Ai thot gruaja Harun ar-Rashidi i thot ja cili është pushteti i vërtet. Kur gjithë njerëzit dalin me vullnet, me dëshirë, me prit atë si dietar. E jo ti kur vjen ngallëtimet e tua që dalin pushteti i nxjerr me dhunë për të prit ty. Ashtu sikur të ndodh tash në organizimet e tubimeve elektorale që do thot shkollat, fabrikat i çojnë me zërin po kontingjente elektorale në numër i madh. Ky ka qenë dallimi dhe muslimanët kanë kuptuar shumë mirë, do thotë se pushteti i vërtet është ai pushtet i atij dietarit që dalin populli me vetë dëshirë të takojnë atë. Dhe ndihen shumë nderuar dhe privilegjuar kur takohen me të, sepse nuk fitojnë prej tij interesa materiale, fitojnë prej tij dije që është më e shenjta dhe më e shtrenjta se çdo gjë tjetër. Tregon një rast tjetër, një kalif i muslimanëve kishte shkuar në Mekë në haxh dhe kishte marrë me veti djemt. E mufti i Mekës në atë kohë ishte një dietar i cili ishte korbizi nga Afrika. Edhe ishte i shëmtuar ashtu në pamjen e dukshme. Mirë, po ishte i më i ditur i Mekës në atë kohë. Edhe i çoi kalifi musliman djemt e tij te ai hoxha të marrë mësim gjatë kohës së qëndrimit në Mekë. Se ishte privilegj që është nxënësi aty. Akademik themi tash prej yje botnore. Dhe mirë, po ky hoxha me qëllim sa ata fëmijë pak të llastuar, fëmijë mbretërsh, i usot pak me të më vrasht se sa zakonisht, e këta u nevrikosën nga kjo sjellje e tij. Edhe në obab, thot, nuk dorohet, do thot, ashpërsi e ti. Thot, bitë e mi, ose do të duroni ashpërsi një ti e të mësoni, ose do më thonë, do të arini pushtetin, po së të keni pushtetin e vërtet, ajo është di.